Mbi 200 familje në rrugët Hasan Podgorica dhe Haxhiloja të lagjes Ahmet Haxhia në Udhëkryq, sot zona perëndimore e qytetit të Shkodrës, jo vetëm në ditët me shi janë të izoluara. Kjo për shkak të grupave ujë dhe baltës që i dominon këtë rrugë në të gjithë gjatësinë e tyre. Qytetarët theksojnë se kanë 30 vite në këtë gjendje, edhe kur është ndërhyr, kjo ka qenë më së shumti për fushatë elektorale, ndërsa më pas gjithçka është harruar. Ata shpresojnë tek drejtuesit aktual të bashkisë që t'i japin zgjidhje shqetësimit të tyre duke ndërhyr për rregullimin e rrugëve, që të mos të ndjejnë veten qytetarë të dorës së dytë. Ne na ko ta tash 30 vjet jena këtu, i herë që na shtruan me po atu na këtu. Edhe nuk ne kanë shtruar gjë, tash Shëqyru zotit, bële i shola zot në këna pozë, në bëndë të nërshime që ishte kërë të kërëtoj e i, i shola po këna fatë dhe na. Mo po është të kanë bo, këtu që në logi mo vjetër, shumë mo vjetër, këtu se kanë bo, këtu s'ka luhet, në në bo me lëshu këtë venë. Me bo mordë, me pa kënë djenë notë, që ka kënë në shi, i këne s'ke mujtë me kalu të me qizë me dikëtu. Ashtë jashtë standarde, ashtë jashtë do parametrit kosë. Dora një, ka vungë dora, njëri u vetë një të banorët, me makinë, me investim, me gjatë, gjatë, sa ka mundësi, shtetit sa një alon në këtë zonë do. Më ngesë interesit, me thonë, mua mirë, se kur kështë të. Të duhet kesh diken në qenër, që të interesohet për banorët të. Kjo nuk ka rrugë kalushme në asim në, duhet me bënë thiri edhe me vundjeni edhe kryetarit bashkisit të zonë, kur shë ka ndurë, kjo është jashtë standarte edhe për fëmijë shkollë, për çdo njeri që është lëvizet, këtu veç me çizmet tonë. Shumë keq, shumë keq, shumë keq. E kanë bënë një asfalt i herë, para 15 vjeç, edhe në sa me thonë në mëdhur, për votime, në asimë, që kanë ramra pas këti popullë të që. Edhe pse në këtë rast i bëjmë filmimet një ditë pas rreshtjeve të shiut, këto tregojnë qartë për gjendjen e rënd të rrugicave të kësaj zone, ku ujë dhe baltë ka izoluar banorët. Ata theksojnë se nuk është faji i tyre pse banojnë disi në periferi të qytetit, pasi shërbimet ndaj shtetësve nuk është normale që të mungojnë dhe të bëhen me dallime se ku banon, në qendër apo në periferi. Çështja shtrohet se pushteti vendor duhet të mbajë në konsiderat problemet që janë më shqetësuese për qytetarët dhe të përcaktojë renditjen e ndërhyrjes sipas rasteve më emergjente që prezantohen. Është e pajustifikueshme që për 30 vite mos marrin zgjidhje rregullimet e rrugicave brenda lagjeve, edhe të lihen deri në këtë pikë sa të izolohen familjarët, pa harruar edhe mos evadimin sistematik të mbeturinave dhe lënien stok të tyre për më shumë se një javë.